sot dua të flas për të gjitha gratë shqiptare. Për gratë, sepse edhe unë në këtë jetë erdha si grua, si femër. Por sot dua t'ju them se deri tani isha në luftë dhe në agresivitet me meshkuj dhe jo thjesht. Këtë e benja sepse shpirti im kishte ardhur me një mision për të sjellë harmoninë ndërmjet gjinisë femërore dhe maskullore. Dhe që të arrish deri atje, duhet të përjetosh gjërat në trupin tënd, në veten tënde. Që të arrish të kuptosh, të sjellësh balancën, harmoninë brenda teje, të pranosh këto dy gjinit, të falësh babain dhe nenën brenda teje, se të gjithi kemi brenda nesh, dhe është e sigurt, ashtu si dhe ti që më dëgjon, që je nen, që je grua, je femër, zgjedh ata prindër që të krijojë ajo disbalanca në familje, që ti të kesh disbalancën brenda teje, që të fillosh të punosh. Kështu punon jeta këtu në tokë, ky matrix, si të themi, iluzionet, që nuk janë të vërteta, por luajmë të gjithë një lojë. Dhe nuk është e vështirë. Nuk është e thjeshtë. Por ne duhet të punojmë me të gjitha këto. Si femër, ashtu si edhe ju, jam ndjerë e padukshme, pa vlerë, pa respekt. Ashtu si nëna ime, ashtu si gjyshja ime, stërgjyshja ime, të paktën 14 breza nga mbrapa. Dhe po të bëj thirrje dhe ty, shikoje në çfarë gjendje je. Dhe ty femër që je shumë e suksesshme në punën tënde, që ke arritur të veshësh pantallonat në shtëpinë tënde, pavarësisht se vesh fustane, por ke treguar forcën tënde. Dhe ke arruar që je femër. Brenda teje ke të gjitha të gjyshet, stërgjyshet nënën tënde, që luftonin, sakrifikonin, vesh të padukshme, të duronin, ngrinë në ndjenjat e tyre, që të arrinë të mbani familje dhe të mbani fëmijë. Por gjithë energjia që kalovi nga brezi në brez deri tek ty, ka qenë e ngrirë, emocionet, sepse një femër është lindur të jetë e butë, jo e ashpër, jo në agresivitet. Jo të tregoj sa forcë ka, sepse vetmja forcë e saj është që është, jo që ka, sepse ajo është. Dhe vetëm me butësinë e saj dhe me atë që është e bekuar dhe jo e mallkuar nga Zoti, ka ardhur të sjellë jetë, të lindi jetë. Ndaj, ti që më dëgjon, duhet të respektosh veten tënde, të duash veten tënde, dhe mos lejosh më të hysh në atë rol që nuk është joti, në rolin e mashkullt. Dhe meshkujt nga ana tjetër janë bërë më të dobët. Dhe gjithmonë ne femrat themi që kemi një burr të dobët dhe nuk merr përgjegjësinë e jetës. Si mund ta marrë një mashkull përgjegjësinë e jetës, kur ai ndeshet me një grua të fortë, e di që forca jonë është shumë e madhe, që nga femra e parë e krijimit dhe jemi, por ne nuk mund të shkojmë përpara vetëm me një krah, me gjinin femrore, sepse brenda nesh kemi dhe gjinin maskullore, nenën dhe babain tonë. Dhe këto duhet të jenë në barazim dhe në harmoni.
në armoni të duam dhe të respektojmë njëri tjetrin. Ky është kyçi kryesor i gjithë njerëzimit. Kur ne të punojmë në thellësi me veten tonë, të lirojmë tramat tona, po jo vetëm tona, sepse çdo gjë nuk ka filluar me ne, po ka filluar shumë më shpejt. Atëherë do vi armonia brenda nesh. Dhe kur çdo person ka gjetur armoninë brenda tij dhe vlerëson dhe e shikon veten e tij, e respekton dhe bën atë që do, nuk është nevoja të shikoj tjetri. Prandaj, këtë thirrje e bëj dhe për ju meshkujt. Ju dua shumë. Pavarësisht se ju kam luftuar shumë, sepse mashkulli i parë që nuk pranonja ishte babai im, që silleshe në mënyrë agresive me nënën time, dhe nënën time e shikonja si viktim, edhe nuk mund të largoheshe sepse kishte fëmijë dhe s'kishte ku të shkonte. Dhe unë brenda meje, në fëmijëri, ashtu si edhe ti femër që më dëgjon, bëra betimi që unë nuk do të qëndroj asnjëherë në vendin e nënës time. Nuk do bëjmë viktim, por dola nga ana tjetër, u bëra mashkull brenda meje që të mbronja veten, sepse nuk duronja atë sjellje që beshe ndaj nënës time dhe të gjithave femrave që shikonja. Por sot erdha të them të dua shumë sepse kuptova që të më vi armonia brenda meje, duhet të pranoj babain tim, duhet të pranoj ty mashkull, ty ju burrave shqiptar, që ju thanë dhe ju mësuan të jeni të fortë. Dhe përmes eshtjes, përmes dhimbjes dhe ndonjëherë edhe përmes agresivitetit, ju thanë që ju nuk duhet të qani, jeni shtyllë e shtëpisë. Por ju keni dhe një zemër, keni dhe butësi, keni dhe emocione që i ngrinë. Juve nuk ju mësovja askush si të qani, si të ndjeni, si të kërkoni ndihmë, sepse ju thanë do jeni të dobët. Por unë si grua tashmë ju shikoj, ju ndjej, ju nderoj për gjithçka që jeni. Pavarësisht se mbani peshë mbi supet tuaja. Ju fal për dhimbjet tuaja, për dhimbje që s'dini të shprehni të ndryshe, dhe të parin që falë është babai im. Po ju ftoj sot dhe kësaj radhe që po vinë në Shqipëri për harmoninë brenda nesh dhe jashtë nesh, me teknika të ndryshme, me çelëse të ndryshme të gjejmë njëri tjetrin, të lirojmë tramat e brendshme, të hapim zemrën, sepse burrëria e vërtet nuk qëndron të jemi në kontroll, në frikë, në agresivitet, dhe për atë që ka ardhur shpirti në këtë jetë. Por ti mund të qëndrosh pranë grave shqiptare, pranë gruas tënde, nënës tënde, motrës tënde, gruas që lind jetën, ta respektosh, ta duash, ta përqafosh, të qëndrosh pranë dhe të jeni në balancim, të respektoni, të doni njëri tjetrin. Sepse dhe ne, si gratë akoma, dhe ne të forta, dhe unë jam një nga ajo grua që kam qenë shumë e fortë, po me gjini mashkullore, sepse edhe babai më donte burr, më donte të shumë. Dhe shumeru u bëra më mirë të jem mashkull, se sa të jem femër dhe të jem në rolin e viktimës. Të gjithë ju që më dëgjoni, në këtë gjendje që jemi në këto moment, na ka bërë gjendja, por ne duhet të bëjmë diçka ndryshe nga ato që kemi bërë deri tani. Dhe unë jam këtu me përvojën time, me zemrën time të hapur, me ndjenjat e mia, që të ndihmoj të gjithë ju që keni nevojë për ndihmë. Ju burrat, ndërmjet dashurisë e kujdesit që do bëni ka shi gjinisë femrore, ka shi grave tuaj, kjo nuk do të thotë që juve do t'i nështrojnë atyreve, por kjo do të thotë që ju do prekni zemrën e tyre dhe do hapni zemrën tuaj, sepse vetëm kur hapim zemrën, atëre do vi lumturia. E janë të gjithë bashkë, të punojmë së bashku dhe të lirojmë plagët tona, të fillojmë të kemi një shoqëri të bukur, edhe një kom të bukur dhe
një botë